edhe në çdo temë, edhe në çdo debat që kemi pas, që na kanë thonë që krejt edhe njerëzit e afërt me presidentin, se do të me zbulu këta, sepse na do të me folë realitetin, kanë thonë kemi skuadër shumë mirë, por s'kemi sulmues të Ballkani. Edhe ka qenë Agim Maliqi, edhe normalisht që e kumë shtetë edhe, që ju ka thonë, që na ju kemi thonë që lejtarin, matë mirë skuadër e kemi sulmusin. Dhe pastaj, normalisht që kur levizin gjonat pozitivisht, na edhe në stilin e lojës, që e kemi planifiku, neve në është dash një sulmus si mirë lindi, pregaditun, lejtar që shënon me kokë, shënon me të majtën, shënon me djathën, që është lejtar potent, që vrapon shumë, që bë presingun mirë. Do me thonë, nuk e di këto klubet e Evropës, qëfar s'ka u ta kanë, ose qëfar... Apo kuptan edhe këta menagjera që kujdesen për mirë lindin, ata nëse fillojnë me gjetë justifikime, po ata nëse gjenë justifikime, në të kalzojnë tash, se unë tash është esë mirë lindin. 31 gola i smet. 31 gola mi dhe për mahal. As nga top ligat evropiane përveç Lewandowski, ose Ronaldo mund t'i kaloj mirë, po flasim për nivel altë futbolistëve, nuk ka gola shënuës që ka jep 31 gola. 31 gola në lagje, mi dhe unë, lagje, jënë 31 gola. Lemon kampionat. Plus, lej gola të anësh. Oshtë kontributi i mirë lindit në ndeshje, presingut që e bën, asistimet që i bën, se këtu të na në halon nuk kemi të zhvillume që mi amat këtin performansën e sa për vrapën e asistimet e se na halon këta aspekte e mi ligë gjusë më amatore. Por, edhe njerë për du me thonë, besimi ka qenë njerë zakonisht i madhë, edhe mirë lindi e ka një karakter shumë fisnikë. Edhe Mirlindi është si personalitet, është shumë let i goditshëm, këtë du të më bo ma i fort. Do me thonë, këtë du të më bo ma rezistent. Na kemi pas kujdes dhe qantë për Mirlindin, me prunë këtë situatë ku është Mirlindi tash. A je i knoqën me paracitjet e ti, a ke pasur... Unë e komendu, do me thonë që... Unë da rikë të shifër, apo... Unë kom qeni sigurët. Unë kom qeni sigur. Unë e bile me cekën kështë që me vullos posë përgaditore kërë kemi qenë, trëneri e smetë më ka thonë, po si shënove mbi 25 golla, unë e japë dërheqe për posë të trënerit, nuk mire më me trëner lakë.